Çështja e raportuar e Dicky Martyt për trafikun e supozuar të organeve njerëzore gjatë luftës në Kosovë përplasi sërish kryeministin Edi Rama dhe liderin e opozitës Ali Berisha. Shefi I qeverisë në një reagim në rrjetet sociale akuzoi përfaqësuesin e Partisë Demokratike se votoi pro këtij raporti, ndërsa pretendoi se përfaqësuesi socialist Damian Gjiknurit e ka kundërshtuar atë. Nga ana tjetër, lideri I opozitës Berisha publikoi paragrafin ku përfaqësuesi socialist Gjiknurit në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës kërkonte hetim të çështjes. Prandaj unë I bëj thirrje asamblesë të mbështesë ndryshimet e propozuara nga delegacioni shqiptar, të cilat kërkojnë një hetim të duhur të çështjes dhe të shmangë shpalljen fajtore paraprakisht të një organizate të tërë politike, për arsyen e vetme se ajo luftoi për shlirimin e një populli të shtypur. Ky paragraf I fjalimit të Damian Gjiknurit, që kërkonte hetim për trafikun e organeve gjatë luftës në Kosovë, u bë publik 2 vjet më parë nga deputeti lëvizje socialiste për integrim në atë kohë Petrit Vasili. Pasi kryeministri Edi Rama e kishte fshehur. Në vitin 2020, teksa publikonte pikërisht këtë paragraf, Petrit Vasili shprehej se kryeministri Edi Rama kishte mbështetur plotësisht raportin e Dicky Martyt për trafikun e organeve.